Ministri i Mjedisit e njëkohësisht kryesuesi i listës për qarkun e Durrësit nga LSI-a, Lefter Koka, ka bërë deklarata të forta gjatë një takimi me banorët e lagjes 2. Koka ka thënë se qëllimi i ministrisë që ai drejton dhe i qeverisë ka qenë të gjelbërojë vendi, por jo përmes hashashit. Nuk ishte ky misioni ynë për t'i dhënë shqiptarëve sipërfaqe të gjelbërta nëpërmjet hashashit. Misioni ynë ishte për ta gjelbëruar Shqipërinë me pyje, dhe jo me hashash. Koka nuk i kurseu as akuzat për betonizimin e Durrësit dhe shkatrimin e vlerave të qytetit, për të cilat tha se duhet të ishin frenuar. Turizëm patriotik dikur do të dështonte. Dhe në fakt, po të kthehemi sot, ajo zonë, pikërisht e konsideruar e atill, po shkon drejt rënimit. Dhe të rikthesh nesër turistët në Durrës, sigurisht kërkohet punë shumë dhe shumë e madhe. Hyrja si forcë vetme e Lëvizjes Socialiste për Integrim në zgjedhje, sipas Kokës, ishte një domosdoshmëri dhe ministri ka treguar gatishmërinë e tij për të përballur me çdo forcë politike në Durrës. Kjo është, në fakt, ajo që unë kam dëshiruar dhe dëshiroj shumë, që ne, Lëvizja Socialiste për Integrim, unë personalisht do dëshiroja shumë të përballesha me këdo forcë politike në qarkun e Durrësit. I dyti në listën e LSI se Arp Shtylla, në fjalën e tij, tha se po betonizohet Durrahu, duke humbur çdo vlerë. Në listë garojnë edhe Nora Malaj, Edlira Hyseni, Tirdoza Izvira, Enea Hasa dhe Ariola Koçi.